Jemi këtër sërish në studio dashurmiq për vazhduar tani me misafirin ashtu si që tham pak më herët, është vetëm 19 vjeç, por këndimin e ka pasion shumë të madh. Bleron Bujupi, dhënës i klasës së 6, ka nisur me këngën në moshën 6 vjeçare dhe konsiderohet një talent i lindur. Bleronin e kemi këtu dhe ta mirëpresim në studio. Hajde Bleron. Hajde Bleron. Lëron, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, Bleron. Gjithë këto fjalë të mira për ty, si ja nisë mëngjesin. Mirëmëngjes. Pëlqen më zgju herët, apo zakonisht je pak më shumë gjumash? Jo, më pëlqen më zgju herët. Më zgju herët, apo jo në shkollë shkon, apo ende je me pushimet e dimërit? Jo, në shkollë shkoj. Aha. Klasën e 6. Klasën e 6. Po tash keni pushime në bazë viti 3, apo i kryt pushime? Kam fillu, se kam pas shumë shkurt kësa herë pushimin. Me datën 4, veç ka fillu shkolla. A ju erdi pa keqë se kishit 2 javë pushimin, apo jo? Jo. A, ti dash këtë shkosh në shkollë, do më thënë? Po. Si po shkon këto ditët e shkollës? Qysh po shkon në shkollë, qysh është klasa 6? Është e vështirë, qysh po duke ty? Jo, së është e vështirë. Me notat mirë? Mirë. Cila është lënda jote preferume? Muzika. Muzika, normalisht, si mund t'a visha ndyshime të pjesë. Po lëndë tjera, apo jo? Po, dhe... Matematika. Në treko pak për këtë dëshirën për muzikën, kur nisi kështu? Nisi njëherë që shumë kështu, kom kënu kështu hajë, tani... Ke qenë më i vogël, normalisht, edhe veç ke fillu me këndu, edhe ke pa që e ki një talent, edhe pasaj normalisht e ke pëlqy më shumë muzikën, por... Kur ke fillu ndështë ta me këndu ma sërëzisht, me të pëlqyë edhe ty pak më shumë? Kur këmë po 6-10, nuk ka pëlqyë më shumë. E këptem, Bleron ti ke emocione sot, apo jo? Po. Qera parë në studio, unë thëmë i heqim emocionit krejta, lirë o, si kur jemi shok të tukë, shu që folim shlirë, a, qashtë, vrato, shumë mirë, folim shlirë. Dhe me thënë, ja ke fillu muzikës prej në 6 vjetë. A të qëpisë qëfar të thonë? Thonë kënamë. Dëmë bështesin edhe kanë dëshirë me po edhe më shumë projekte të treja të uat, apo jo? Ke marrë pjesë në për koncerte, ose kindo një këngë që ke realizu? Jo. Êshtë diçka që ke vendosë me mbajtë veç për vete. Po pse kështu? Ki dëshirë në tarmen me marrë pjesë në koncertë? Po. Në i garë, pse jo të muzikës? Po, kam qefë. Qëka të pëlqen ma shumë e këndu? Muzikë. Qëfare? Qëfar muzike? Ma shumë popullore, ma shumë ritmike, rap... Popullore ma mirë. Popullore ma mirë. Qila është këra e preferume? Një pikuj. Një pikuj? A ta këndëm bashkë? A mund ta këndëm këshu pa muzikë, pa... Hajde, jepi. Mos e gjujo vla bukën që e le, se munësia shkret në karëzu, për dhe kaloj një dit e jav, e t'jem smuj t'a shuj vdekje apoet, është veç një pikuj, a je musliman, a ke zemrët. Gjallë me kanë thëmija ytë që shkishe, ba, ba. Okej, zërim pushk me me gjese, zërim i fuqishëm, po kjo është loj ilahia, po jo? Po. Okej, një këngë me mesaj, le themi, që përcjellë edhe na përcjellë ti me me gjese. Qëfar thonë shokët ty për këtë talentin muzikë? Po thonë, po dishe me kënu mirë. Po dishe me kënu, a? Këndon atë të shkolla, po besaj. Po. Kur i keni ato pauzat? Po. Po këtët mësusit, arsimtarët, të parë thonë? Po, këna me të morë në program. Ke qenë në program të shkollas? Po.
Edhe çfarë experience ka qenë për ty? Të ka pëlqy ajo? Më ka pëlqy shumë. Ideja që me qenë në skenë, me pas një publik që të shikon. Ka pëlqy shumë. Dhe me thënë ti e i famshëm i shkollës aty, apo jo? Ti e i shumë mirë, besoj që do t'jesh edhe i famshëm i shumë njerëzve, edhe kur tritesh, edhe kur, le themi, shkosh edhe në për festivalit shumë ta etjere etjere. Përveç këngëtar, çfarë dëshiron të bësh ti? Kur gjon, veç këngëtar. Veç këngëtar. Dhe me dhe nuk nuk e ndronë për asë gjë muzikën. Ndërkohë, kemi edhe dy muzikë tjera që i ke përzgjedhë me na këndu, apo jo? Ushtria Qelimtare edhe Am Ke Harru, cilën për na këndon tash. Po qilë si vulkan. Okej, hajde. U bë qeli si vulkan, to ka gjaku nuk e mban, unë e shikoj në tymë dhe flak, si ndajnë burrat nga grat. Unë e shikoj në tymë dhe flak, si ndajnë burrat nga grat. O për çka nana ka bë djall, o për mi dal çka ut për ball, unë do t'u ftoj me zemër plot, a me pushka ta me top. Unë do t'luftoj me zemër plot, a me pushka ta me top. Kush luftono nër to male, është ushtria Qlirimtare. Kush luftono nër to troje, kush Kosovës i bën roje. O mbushen trenat për kufi, o mbushen varet plot fëmi, unë shikoj nënën dhe më thot, s'mun të qaj se s'ka mas lot. Unë shikoj nënën dhe më thot, s'mun të qaj se s'ka mas lot. Kush luftono në këto male, është ushtria Qlirimtare. Kush luftono në këto troje, kush Kosovës i bën roje. Bravo. Se e përzgjedhe pikërisht këtë këngë me na këndu? Më pëlqen shumë. Pëlqen. Duket se i përshtatet zërit, në fakt, se shumë këngë patriotike që edhe kjo po ashtu jep edhe një mesazh. A i kënë dëgjuar nga tjerët këto këngë, apo i kënë dëgjuar vetë? I kam dëgjuar vetë. I kënë dëgjuar vetë? Po. Okej, shumë mirë. Ta përmbyllim edhe me këngën tjetër? Po. Hajde, jepi, se kemi bo një mini koncert këtu. Tre këngë dhe rëvëtash. E di që kom nga bu potesje, si e mo e jem ja, kom provu ty me t'haru, po s'po m'del nga mendja. Kur po m'thojnë që ty t'kam pa, me një tjetër kra për kra, zemra po don me mu nal, e prej veni do me m'dal. Am ke haru, apo t'vjen me m'për mu, a je e ljumëtur, ti që shekon me mu, se kur gjenata, veç ti po m'vjen men. Edhe psi larë, ti prap jeta jem, ti kisha jop matë mirë atë jetës, mës me të po ty t'u ik e t'u largu. Am ke haru, apo t'vjen me m'për mu, a je e ljumëtur, ti që shekon me mu, se kur gjenata, veç ti po m'vjen men. Edhe psi larë, ti prap jeta jem, am ke haru, apo t'vjen me m'për mu, a je e ljumëtur, ti që shekon me mu, se kur gjenata, veç ti po m'vjen men. Edhe psi larë, ti prap jeta jem. Bravo, Bleran. Pa. Kështu... Po e përfundojme edhe me këtë pikë, shtu muzikore. Pa tjetër, shumë e bukur. Po ti di që këto tekstet janë për njërës më të rritur, apo ja? Po vetë më ke që efti këndosh edhe të ishi josh. Mirë, kjo ka rëndësi, ne urëm që, si që thotë popullit, të knovë zemra dhe të këndosh sa më tepër, të knaqesh edhe pse jo të marrësh pjesë në programet të shkollës, të marrësh pjesë në për festivalit të ndryshme. Shumë sukses e Bleran. Faleminderit. Mirë që ishe këtu. Mirë, pas sa bisedë, do kalojmë në një përmbledhje kuriozitetesh bashkë.